këtë këtë namaz që duke falë për Allahot Azogjel. Këtë këtë knatësi që Allah për ta mundësën. Nuk ka pse ti me që më shumë e ki gjithë këtë formë, pëtën. As nuk i pse e shumë i fort. Krejtë është begati për Allah Gjellewara. Të ka ndëru Allah Subhanahu Teala, të ka vequ. Jo gjdo kujtë Allah ja ka mundësu me inajtë për para, pëtën. Jo gjdo kënë Allah Gjellewara ka ndëru me mundësin që me komuniku me Zotin Gjellewara. Ka shumë më të pasu se ti, pëtën. Ka shumë më të bukur se ti. Ka shumë më autoritativ se ti. Ka shumë më të meqëm se ti. Ka shumë më me titujt, gjithë s'ka ka më shumë se ti. Kur të këqyrë pëse une, nuk unë me gjithë pëse ti. Nëse gjithë cilësi që mund është me e përzirë, pëse Allah të ka mundë sumenet për ati, e gjënë në këshë i lakë, di kush e ka më atë mirë se ti. Heqë ma njerë me shkua pëse. E pëse? Me shhedul minë, thëtë me kejmi, veç të ka dashë me të paqetu. E aje dim pëse? Aje të ka përzirë, apo? Aje po të përzirë, apo? Pej shumë brellësave dhe rrugaqeve të rrugës, po të përzirë me konqitu. E lopet rrugaqe del për para. Kjo nuk lën me shërme shëtit shumë apëton. Kjo të bënë me për e tu një dinë pësashme apëton. Andaj, Allahu Gjellë Gjellë hu e përmenë në Kuran, si kur zënë surën e Hujurat, për shambull, lakin Allahe habbebe i lejkumul iman, wa zëjjenahu fi kulubikum. Allahu Gjellë hu është taj që, apo, habbebe i lejkumul iman, wa ka bërë të dashur imanin, e ka hjeshu, e ka stolis, e ka zbukru atë në zemët e juaj apëton. Andaj, përmën që fandin është kur ti në rinë namaz, Allah Akbar, dhe thush, subhanallah, qëfar begatije tash në këtë ku kërën për falëna, apo që Allah më kanë ndru me konë namaz, sa tjerë Allah Gjellore i ka angazhu duke hartu plane që është dikujt mi këqyn qafë, që është dikujt mi avjetë pasunin, që është me shku me kalu dikun konë haram. Hëtë kujtuon shumë njështë ti në gjemë emna më bjemna, apo që tash në qatë ku, jënë të bo qatë njëtë në punë. Për e tanë ti se ke pasë mëzit që ti me konë, duke u shetit nga hidnimi Allah, hidnim të Allah të gjellë. Nërsa Allah Gjellore të ka begatu dhe të ka borë nga hidnimi ti në knacin e ti jepët. Në dashurin dhe ti jepët. Në atë që ka Allah Gjellore dhe në. A nuk është kjo në ndjene posaqme, apo që të bënë mundi shumë i gëzum pëse i në këtë vend. Se amë të shumë dhe nga dunja jepët. Për vëllaj namaz është maj mirë jepët. Për me pretu këtë jepët. Mirë po në qofë se ka në i vend ikun që veç VIP të shkojnë apo, edhe të thirin ty këtu apo, sa njëri knaqëra këtu skajt, këtë cetër, këtë. Ata që shumë të përjetojnë apo. Knaqë të netë në të nejë, nuk harën sa është sahati apo. Apo harën sa është sahati nga knaqësia që përren me dikon që nuk ka bashkë kalaj me netë me ta. Edhe kur të këthejt të këshu këtë vetë, ka që a kalëzën. Ja se këni pa në rrugë me konë këmë nejtë une. Apo? Ku është kjo ndjenjë e kësaj begatie që Allah të ka ndëruar me kënë rënë ju, a dhe me kënë kumëllet në parë, unë isha të netë me Zotë në gjithësi,